Bruxelles në vizitën e parë si kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama i është drejtuar me një mision të garantojë zyrtarët europian se qeveria do të ndërmarrë të gjitha reformat që vendi ynë të jetë sa më shpejt antar i Bashkimit Europian. Por të arritur në fund të kësaj rruge, Edi Rama, duke folur para eurodeputetëve të Parlamentit Europian, i kërkoi atyre ndihmë që vendi ynë të fitojë kohën e humbur. Me ndihmën e partnerëve europian, Shqipëria do të fitojë kohën e humbur. Nuk ka dyshim që me kalimin e viteve Shqipëria ka bërë progres, ashtu si nuk ka dyshim që ambicet janë më të mëdha se përpjekjet e bëra. Duhet të marrim mësim nga çdo gjë e mirë apo e keqe që është bërë në të kaluarën. Kam ardhur të siguroj se gjithçka që ju keni bërë, gjithçka që ky parlament ka bërë, nuk do të shkojë kot. E gjithë ndihma që i keni dhënë Shqipërisë është element që na bën ne të japim shqiptarëve atë që meritojnë. Fitoria jonë e thellë do të na bëjë që ne të japim opozitës atë që i kemi premtuar. Kryeministri ka premtuar luftë ndaj korrupsionit. Besoj se korrupsioni dhe krimi organizuar nuk është vetëm kombëtar. Për ta luftuar atë, ne duhet të mobilizohemi dhe të bashkëpunojmë. Përgjigja më e mirë kundër saj është modernizimi i shtetit, modernizimi i agjensive. Korrupsioni lulzon kur diçka u mungon njerëzve. Kjo po ndodh në Shqipëri, pra diçka po u mungon atyre. Duke nënvizuar se Shqipëria mbetet e vendosur për të pasur zero probleme fqinjët, Rama dënoi edhe një herë retorikën nacionaliste të Partisë Demokratike dhe partive të tjera gjatë fushatës elektorale. Forcat nacionaliste që turbulluan gjërat e mbajtën jashtë parlamentit. Një nga arsyet që Partia Demokratike nuk arriti të korte sukses, është fakti që ju përqas ideve nacionaliste. Ne jemi të bindur se kufit duhet të jenë aty, por jo një penges për marrëdhëniet me serbëve, maqedonasve, bosnjakëve dhe sigurisht me kroatët, që kohët e fundit kanë hyrë në Bashkimin Evropian. Ndaj vë theksin tek marveshja Kosovë-Serbi. Kjo marveshje është fundi i konfliktit dhe hapja një dritareje të re mundësish. Duke këmgullur në nevojën e bashkëpunimit të qeverit shqiptare dhe asaj të Kosovës për të bashkëpunuar, Rama apeloi njohjen e shtetit të Kosovës nga të gjitha vendet e Europës. Një njohje e Kosovës nga gjithë shtetet e Europës nuk është vetëm e drejtë, por është një gjë e mirë për të gjithë rajonin. Veç pyetjeve nga eurodeputetët, Edi Rama ka marrë edhe porosi, veçanërisht në raportin me opozitën. Duhet të përmendim punën e madhe të qeverisë në ikje. Ecuria e Shqipërisë ka qenë në fokus të Parlamentit Evropian dhe besoj se qeveria e re do të sjellë gjëra më të mira për Shqipërinë. Nëse nuk ka dialog politik, atëherë do të jetë pamundur të ecet para. Unë shpresoj që të dyja palët në parlament të bashkëpunojnë. Pas seancës së pyetjeve në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian, Edi Rama është takuar me presidentin e PS, Martin Schulz, i cili i është përgjigjur pozitivisht tesës për të vizituar së shpejti Shqipërinë, i pyetur se kur pritet që vendi ynë të marrë statusin e kandidatit për në Bashkimin Evropian, Schulz u përgjigj: Stefan Fylle po bën përpjekje për të përshpejtuar hapat e nevojshëm. Është e vështirë të përcaktosh një afat kohor. Unë jam në favor të përshpejtimit që kjo të ndodhë para zgjedhjeve të ardhshme për Parlamentin Evropian. Por mendoj se qeveria e re ka zgjedhur një titull, që është Qeveria për Aleancën Evropiane. E ka zgjedhur sepse vendi ka një perspektivë të qartë për integrimin në BE. Duke parë edhe në zhvillimet e fundit rajonale dhe duke parë zhvillimet në Shqipëri, kam besim se kjo nuk do të zgjasë shumë. E sigurova presidentin se do të nisim punën për t'i dhënë opozitës atë që na u mohua dhe se do të ecim me reformat për një të ardhme më të mirë për shqiptarët. Në kuadër të vizitës në Bruxelles, kryeministri Edi Rama, ministri i Jashtëm Ditmir Bushati dhe ministri i Integrimit Klajda Gjosha do të takohen edhe me presidentin e Këshillit Evropës, Komisionit Evropian, me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Anders Fogh Rasmussen dhe me krye komisionerin për zgjerim Stefan Fylle.